Shqipëria ka përcjell harmoninë fetare në Paris. Këto janë pamjet e përfaqësuesve të katër besimeve të ndryshme fetare në vendin tonë, të cilët përmes një parakalimi të thjeshtë kanë arritur të përcjellin mesazhe të forta e të qarta të asaj çka Shqipëria, një vend i vogël, realizon përmes një bashkëtese fetare që është për t'u admiruar, të kapur krah për krahu. Babamondi i komunitetit Bektashi, Ylli Gura, imami i Tiranës, si dhe dy përfaqësuesit e besimit katolik dhe ortodoks, pavarësisht besimeve të ndryshme, dhan mesazhin e tyre të solidaritetit kundër terrorizmit dhe kundër intolerancës fetare. Ata të shkati i shenjtë Papa Francesku vlerësoi në muajin shtator gjatë vizitës së tij në Shqipëri, toleranca fetare u konkretizua këtë të diel në kryeqytetin francez, duke të rrequr vëmendjen e qindra e mira të huajve të mbledhur atje për marshimin e solidaritetit, të cilët edhe i kanë përshëndetur përzemërsisht me lule apo duart rokitje. Përfaqësuesit e katër komuniteteve fetare ishin pjesë e delegacionit shqiptar në Paris, ku morën pjesë në marshimin e unitetit. Fillimisht ata zhvilluan omazhe pranë redaksisë së gazetës satirike Charlie Hebdo, ku më 7 janar humbën jetën 12 persona. Në krah të përfaqësuesve të komuniteteve fetare, kryeministri tha se Shqipëria e vëllazërisë fetare është vendosur ta mbajë lart flamurin e lirive dhe të tolerancës të të gjitha besimeve. Ne kemi bërë një zgjedhje të qartë për tolerancën, kemi bërë një zgjedhje të qartë për lirinë, kemi bërë një zgjedhje të qartë për të drejtat e panegocueshme të njerëzve. Përballë një zgjedhje tjetër që kërkohet na imponohet përmes përçarjes, duke synuar që të ndaj muslimanët dhe kristianët, duke synuar që të vendos botën përballë një konflikti fetar. Akte të tilla terroriste që përfshin Francën këto ditë mund të ndodhin kudo, tha kryeministri Rama, por lufta ndaj tyre zhvillohet në të gjitha vendet.